Να ντύχνει το κανάλι του YouTube, του και μπερ subscribe. Tre veprat që e fusin gruan në xhenet. Nga Abdurrahmani ibn Aufi, Zoti qofti kënaqur me të, transmetohet se i dërguari i Allahut, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: Nëse gruaja i fal 5 namazet e detyrueshme, e agjëron muajin e Ramazanit, e ruan derin dhe i bindet bashkëshortit të saj, asaj i thuhet në ditën e gjykimit, hyr në xhenet, nga cila derë të duash. Transmetojnë Imam Ahmedi dhe Taberani. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.